do të ndryshojnë gjërat papritura. Në rang global do kemi gjërat që do shpëtoj globi. Sepse tani do fillojnë, do dalin gjëra mbi sipërfaqe dhe këtu në Shqipëri, pikërisht në këtë muaj, gjëra që janë bërë dikur problematika të ndryshme mbi sipërfaqe, që ata që kanë probleme, unë them që duhet të trokasin, sepse është momenti i shumë, në një krah mund të jetë temperatura minimale, i themun 30, dhe maksimale është 80. Dhe nuk do t'i rezistojnë disa dhe do të dëgjojmë jo 15 ditën e parë të këtij muaji. Pra, ne kemi pritur gjatë, po shkojmë në fundin e një viti, dhe po thuaj që nëntori tani nis të ndryshime radikale. Ndryshimet radikale nisin tani deri në maj, në fund të prillit të 2023-shit, do të kemi ndryshime shumë të mëdha, kjo do t'i shikojmë hap pas hapi, dhe për disa nuk mund t'i pëlqej, sepse disa do lëvizin nga puna, disa do lëvizin nga disa jo, disa do lëvizin në probleme me ligjin, do dalin shumë gjëra tani, sidomos 10 ditë i dytë, ja krepit është vala më e madhe, siç ka qenë Covidi në atë kohë, po është dy herë më fuqishëm se Covidi këtë që do ndodhin tani. Dhe kemi në 2023-shin që do fillojnë gjëra të spostohen gradualisht, të stabilizohen dhe stabilizimi është në 2025-ën, kjo do jeni më ndryshe, më mirë, më stabile. Se 2026 pastaj e tutje janë tjera gjëra. Por deri në prill duhet kemi syt hapur, veshë të dëgjojmë çfarë ndodhi dhe të jemi të përshtatemi me shtëpinë e re që po vjen. Unë thash akrep, nëntori lidhet direkt me akrepin, është një muaj që e favorizon akrepin, duke që se simbolikisht e mishë muaj akrepit, apo jo gjithçka shkon vaj? Jo gjithçka shkon vaj, por akrepët kanë, sepse e kemi thënë, është shkenca të akrepi, është mjekësia të akrepi. Mund të dalë një sëmundje, për shkakun që ka shërim, mund të dalë një ilaç kundër një sëmundje, në rang global do të kemi, do të dëgjojmë gjëra që nuk i kemi pas dëgjuar këtu e 30 vitet e fundit. Është pikërisht ky muaj, është pikërisht ky vit dhe ndodh me eklipsin që ndodhi para disa ditëve, ku ka qenë ndikimet të mëdha në akrep dhe hënë e re në akrep, kjo do thotë në një krah fillon, ndryshon, në krahun tjetër nisin gjërat, pra rrit edhe një herë mbin nga hiri. Tani Jorgo, duke qenë se jemi në muajin e akrepit, jemi në nëntor, reflektohet tek shenjat e tjera, tek unë, tek ti, tek 11 shenjat e tjera? Ka një reflektim pozitiv të akrepit në nëntor të këshënjat e tjera, apo do na nxi jetën akrepi? Akrepi nuk do na nxi jetën, po do na ndihmoj. Sepse akrepi flet me sy, dhe kur e kupton që është i vrejtur, duhet pasur kujdes. Nuk të flet, por nuk le gabime. Pra duhet të marri mesazhe edhe pa fjalë nga akrepi, duhet jemi të kujdesshëm. Të kujdesshëm dhe vëmendshëm. Ti ke folur për momente të rëndësishme. Sot është bërë një marrëveshje me Zotin Berisha dhe Meta. Është një marrëveshje, kjo si shikohet në astrologji? Gjithë umorën sot me këtë marrëveshje e tyre, do të ketë turbullira kjo marrëveshje në politik sipas parashikimit tënd? Unë e them me dy fjalë, po. Vemi në një kafe, ne, por jo kafe të shtrejtë. Po një kafe të thjeshtë. Dhe pim kafe në shtrejtë. Në një kafe të thjeshtë, vend të thjeshtë, pim kafe në shtrejtë. Mirë, po nganjëherë nuk ka ekuilibër kjo gjë. Dhe duhet që do bëhet përsëri, do bëhet një ndryshim shumë i madh, sepse gjatë rrugës janë disa pengesa që nuk mund të them që mund të flitet shumë gjëra. Do kemi edhe shumë gjëra të kësaj natyre, do flitet akoma, por akoma është nga zeroja, nuk ka filluar asgjë. Pra s'kemi parë asgjë. Asgjë, është diçka një kafe pra. Është një kafe, sepse shikoj zotit ata e kafenë e kanë të shtrenjtë sepse e pinë në bazë të marrëdhënieve që kanë, por vendi është i thjeshtë, udohet. Mirë, do të nisim tani parashikimin e 12 shenjave. Ju e dini që në hyrje të bisedës me Jorgon, i referohemi muajt, i referohemi një parashikimi që ai tha do të na trëndis e me sa duke do të kemi ndryshime të mëdha, i referohemi edhe akrepit që konsiderohet si mbreti muajt dhe reflektimi i akrepit në jetën tonë me sa duke si pas Jorgos që nga pozitiv. Nuk na nxin jetën, thashtu në jargon, por tha Ermale edhe nëse s'flet akrepi, kujdes i vëmendshëm. Por çfarë ndodh me 12 shenjat? E nisim me muajin nëntor dhe dashin sipas Jorgo Pullës. Të shenjës të dashit kanë një çështje shumë të madhe që duhet ta zgjidhin pikërisht në këtë periudhë. Miqtimi të shenjës së dashit, bëhuni gati për ndryshime rrënjësore në fushën e punës, në karrierë, sepse keni për shembull presupozojmë në biznes ose në shkollë keni një zanat presupozojmë ndryshe, presupozojmë në lidhje me stomatologji, kur puna nuk është e stomatologjisë, por do bëhet diçka tjetër në internet. Do kemi këtë ndryshim.
mos u shqetësoni sepse koha ka treguar dhe tregon që jeni me fat në çështjet e punës të karrierës. Në anën ekonomike financiare, edhe pse i problem me bankat, duke se do ta zgjidhin pikërisht tani në këtë periudhë. Shumë kujdes, shumë vëmendje në hua, në çështjet që kanë të bëjnë me bankat to 10 ditët e para të muajit nëntor. Pastaj bën çfarë do të barazmëstuaj. Nuk pasi vajti kishte marrë gjithë bankën, por deri me datën 10 nuk duhet të bëhen këto lëvizje. Pra, duhet të ndajmë. Shikon tani dhe po na dëgjon, duhet të ketë kujdes për kredite dhe çdo raport me bankën. Me bankat. Në lidhje me çështjet që kanë bënë anën shpirtërore. Një lidhje e ndërprerë, një lidhje jo e qartë që kanë pasur me peshore apo kanë me peshore dhe gafore, duke se tani është momenti për t'i zgjidhur këto probleme dhe është momenti më i mirë, më i përshtatshëm në kohën që do të ndodhin të fenomene, do të thotë që mbas datës 7 e tutje gjërat do jenë shumë herë më mirë në fushën shpirtërore. Një vëmendje do të bëni me ujor. Një vëmendje me ujor. Me ujorin. Por ama çështje sentimentale marri zgjidhje më the pas datës 7 nëntor. 7 nëntor. Shumë të vëmendshëm dashi me ty e kemi me ujorin. Të vëmendshëm aspektin ekonomik, shëndetësor, dashurisë, në çfarë dashurisë, të dashurisë. Mirë, me shumë qartësi do të shkojmë tek një tjetër shenjë dhe jemi tani tek Demi. Ata janë sy e vesh, ne jemi gati të bëjmë një parashikim për nëntorin. Të shenjës së Demit duket se kanë mundësinë tani, është momenti i tyre që të nisin diçka të re. Dashme me kredi, dashme nga më të duan ata, është momenti juaj të shenjës së Demit të 10 ditë të parë dhe të tretë. Keni momentin më të mirë në fushën ekonomike financiare. Një punë e re është në prag për të zgjidhur, një kontratë e re do të realizohet. Pikërisht brenda këtij muaji. Kam kënaqësi sepse është një mundësi shumë e mirë për juve të shenjës së Demit, sepse keni pasur mjaft probleme me kontratat dhe tani erdhi momenti që ta merrni pesë fish, pse jo, kur juve, djersa juaj është akoma, nuk është tharë. Aty keni punuar, por do ta merrni dhe keni të drejtën tuaj. Një çështje ligjore, të shenjës së Demit do e fitojnë, se Demi nuk flet shumë. Demi është shumë në të shumtë raste. Edhe i mbajnë shumë. E gjykojnë Demin, por nuk është për të gjykuar, duhet të mësosh nga Demi. Por njerëzit nuk e kuptojnë këtë. Dhe thonë apo se Demi se ka këtë, ka atë, çdo njerëj, edhe ka lihuq që ka i huq. Ka lihuq, si thonë fjalës, po. Nëse neve kemi diçka tjetër që për të pasur përket të shenjës së Demit janë mundësinë dhe rëndësitë të veçanta që kanë tani e tutje. Në çështjet që kanë bënë anën shpirtërore. Këtu duhet pasu kujdes, sepse lidhjet me virgjëresh dhe peshk, ose kanë qenë një lidhje, ose janë shkëputur dhe kërkohet tani të nisin diçka të re, momentet janë për të stabilizuar, për të realizuar gjërat që ata kanë pasur probleme ose mangësi në komunikim. Tani, në raport me punën që e theksove, ne her pasere kemi gjithmonë frikë të kërkojmë të drejta tona, edhe pse na takojnë të drejta tona. Kur thua që do të ketë ndryshime edhe në financa, do të ketë kontrata me shumë zero, shumë fish të shtuara, ti pranojnë pandrojte, ti kërkojnë pandrojte. Pandrojte fare, sepse është pjesë e tyre. Nuk kam pse të ndruen, sepse ata ndruen edhe bëjnë shumë për të tjerë dhe vetë fund pastaj, thonë, i paraprini diçka e për shkakun që mund thotë që po, mund kanë ndihmuar, nuk ajo nuk është ndihmë, por është puna që keni bërë, djersa juaj. Duhet ta merrni pesë fish, pse jo? Është momenti pikërisht tani. Dhe mund të realizojnë gjë të tillë. Stabilizimi dhe vazhdimësia duket e mbarë për shenjën e Demit dhe një bashkim familjar. Po, sepse këtu i kemi të ndarë apo të vëshëre, domethënë që si themi për shembull shenjat e ndikimit, por bashkim familjar ose që shkon deri në martesë është Dem Akrep. Dem Akrep. Ja ku na doli tani Akrepi një lajm të mirë që me sa duket kemi tek Orizi Dasmë, zot kemi aheng edhe diskutoj. Martesë. Gjet një rrugë dy punë. Edhe Ndajmet mira, viva l'amor, rov dashuria për Demin edhe Akrepin, ndërsa tani përgatitemi të japim parashikime për jetën personale, shëndetësore, profesionale të binjakëve. Shkojmë tek binjakët. Për binjakët, në fakt, komunikimi dhe mundësit që ata të realizojnë diçka për juve të shenjës së binjakëve, jeni në kohën e duhur. Edhe pse ju kanë thënë një mëdyshje, në lidhje me një takim të rëndësishëm dhe juve dikur e keni thënë ndoshta, por erdhi momenti tani janë përputhur gjëra që juve t'i thoni po kësaj dashurie, dashurie pune, dashurie ekonomike, diçka që nëpërmjet një personi të tretë mund të ndikoheni pozitivisht dhe çdo lloj momenti që keni tani është koha juaj, është momenti juaj që juve t'i realizoni, t'i stabilizoni me kënaqësinë tuaj sepse gjithçka shkon mbar tek juve të shenjës së binjakëve. Por kujdesi më të madh dhe bëni në ekonomi. Sepse në ekonomi keni është hapur një grop e madhe nuk po mbyllë dot për binjakët. Binjakët është një soj që të marrë një kredi për dikë dhe ai mos ta paguaj, dhe ta paguaj binjakët.
Dhe duhet shumë kujdes këtu në këtë aspekt, bëni kujdes dhe vëmendje në këtë aspekt, sepse gjërat nuk janë ashtu siç duket. Pra, kujdes me ekonominë, nëse do ta marrim kështu, në lidhje me takimin, në lidhje me ndryshimin, në lidhje me vendimet që mund të merrni, prandaj shikojeni në detaje. Sidomos në dhjetë ditë tretë muajit nëntor është duhet shumë vëmendje, se këtu do shikojmë shumë gjëra. Se janë deri në prill, po ky muaj është muaj tani kjo grop ekonomike, se ti hedh shashkat edhe njerëzit tani nga shtëpia stresohen, mërziten, pavarësisht se ti pa lajmëron. Kjo grop ekonomike është vetëm për muajin nëntor apo për binjakët fatkeqësisht do të ndihet edhe muajt e tjerë? Jo, ka filluar në shtator. Ka filluar në shtator. Dhe mbaron në 25 nëntor. Mm-hmm. Pra do të jenë të vëmendshëm tani. Nëse do të marrë kredi për shkryer kredi, e prapë se prapë është 0-0. Do thosha jo, të shtyj në kohë se sa të marrin një kredi të dytë ose diçka. Do është pak problem në këtë aspekt. Me kombinimet e shpirtit dhe të zemrës si kanë punët binjakët? Binjakët do thosha deri diku mirë, sepse ky muaj është një muaj sprove, se binjakët kanë Merkurin, kanë komunikimin. Mi për në krahun tjetër ndikimi i Plutonit. I Plutonit që është akrepi. Dhe çfarë bën? Nuk të falën gabime. Njerëzit jemi të gabojmë. Jemi në çështje të rrezojmë. Kështu që duhet parë mundësi se si arsyen. Dhe këtu duhet pasë kujdes, sidomos në lidhjet me Luan Bricap, duhet pasë shumë kujdes. Pra, binjak Luan, binjak Bricap, vëmendje dhe duhet të binë ujdi me njëri tjetrin, jo me të tretë në mes, se këtu prishterizim. Kurse stabilizim familjar, bashkim familjar, një martesë ose një njohje të kthehet në lidhje serioze, është me dash. Është ideal, është perfektja. Binjak, dash, në kohë për gjithë ata që janë duke menduar, e ndoshta i ka ardhur deja vu viti i ri, se sa shpejt fitore koha në fakt, e ne jemi gjithë ditë maraton në transmitim, a do të kemi atë librin e famshëm të Jorgos për parashikimin e gjithë dite, date, muaj, a do t'je 2023 në publikimin e tip, është duke punuar në mënyrë shumë intensive, edhe ju e gjeni tek astrologo.pikal, do të masiri dhe mua me siguri bi 300 faqe. Bi 300 faqe, kështu që për gjithë ata që fiksohen se si do t'je vitin, ne do t'jemi prap bashk, por Jorgo është duke punuar. Kur komunikuam, ta Ermal, kam shumë kërkesa, por ndërkohë kam shumë punë, sepse ti referohesh me detaje për çdo gjë që ndodhi në 2023. Ai ka thënë shumë gjëra për vitin, por shumë gjëra të tjera ju do t'i zbuloni shumë shpejt. Nga binjakët do të shkojmë tek gaforia, një tjetër shenjë e cila her pas here ankohet shumë, her pas here është e pakënaqur. Si do të jetë nëntori për gaforën? Për gaforët, gaforët janë drejt një ndikimi të ri në fushën e biznesit. Ku ka gafora pas këtë biznes? Nuk ka shanse. Më i vetë punësuar ka një biznes. Isha shet. Lidhe në gusht me bizneset, gaforët. Po, nuk diskutohet. Dhe ka një mundësi tani shumë të mirë të një stabilizimin ekonomik të tyre. Mm-hmm. Se kanë vujtur shumë tani kote fundi, po thubë gati 6-7 muaj me punën e tyre, me ato... Gjerë nuk nga ka kërkuar borgjo, Jorgo, sa gaforet kanë kërkuar ty dhe mua lekë borgjo, që jo, gaforet japin shumë, janë shumë të dashur dhe kanë zemërgjërsin, mirë po, zemërgjërsia nga njëherë prish punë. Po nuk e thonë një fjale që duhet t'jesh për vetën tënde njëherë, pra t'ishtë për tjetërin. Sepse ndryshe nuk e se si. Dhe nga njëherë gaforet bëjnë më tepër se çdo dhe prishin veten e tyre. Dhe çfarë ndodh me financat tani? Në lidhje me financat e kishim muhabetin tani. Tani do të ndryshojnë ekonomia tek gaforet, është një moment shumë pozitiv tani. Mbas datës 12 nëntor deri në datën 27 nëntor është një periudhë kaq e mirë, kaq e hartë për ta, që mund ta stabilizojnë ose të bëjnë diçka tjetër. Nëse ka një biznes, për shembull, që merr me shitje, mund të ndryshojnë brenda biznesit ose të bëjnë një rifreskim tek biznesi i tyre, sepse është momenti i tyre dhe më pozitiv dhe mund të kenë arritje të mëdha në fushën. Të mos mendohen, nga data 12 deri në 27, sipas Jorgos me firmë me vul. Nuk diskutohet. Prekeni biznesin, bëni ndryshime, mos u mendoni për ndonjë investim shtesë, se do ta ndjeni mbrapsht investimin që do të bëni nga 12 deri në datën 27 nëntor. Ah, kjo zemra thash, ndodh me zemrën e gaforës, o Jorgo. Zemra e gaforës. Zemra e gaforës nuk mban shumë, një dhe me zemrën mban, domethënë. Jo të bajnë 2-3. Ah, sa e bukur ishte kjo. Dhe kanë një ecën këtyreve edhe nëse duan të bajnë 2-3 në fakt. Nuk di në, o Jorgo. Po të ishi gjithë si gafore, do ishim shumë lartë. Po më mirë që njerën me lekë, sësa me qëshë dhe shumë. Unë është të gaforet, vuajnë shumë, edhe në funda ma, neve, unë si shqitarë, ti si Luan, tjerë si janë kështë dita shenjat, e rikëthemi dhe herë pas, në disa gjera që duhem të bëjmë. Gaforet vuajnë, nuk ka këthim pas. Dhe, për nej, dhe jetë si për para. Në anë shpirtërore, nuk ka gafore që të mos ketë pasur trauma të ndryshme,
por ja ka kaluar, ja ka hedhur. Sepse është me drejtën e vet. Vjen momenti i ndryshimeve të mëdha që kanë anë shpirtërore, dhe ky është pikërisht ky moment që me lidhje që kanë bënë me shigjetar, me dem, është perfektja. Vëmendje të madhe duhet të bëjnë me akrep apo luan, sepse nuk gjejnë gjuhën e përbashkët për çështjet e tyre. E kuptova. Pra, gaforia me luanin duhet të ketë shumë kujdes sipas Jorgos, por çfarë ndodh nëse tani unë dua të shkoj tek luani, tek dora vet dhe të lexoj parashikimin e muajit nëntor? Çfarë ndodh me luanin në nëntor? Luan kanë dy gjëra kryesore. Kanë xhepin 1, po, stabilizim. Mund t'ju bëhet një kërkesë 2. Këtu ta them me firme me vul Ermal Peçi dhe shikosh, jo për arsye që luani, por luani të gjithë. Nuk e kisha se edhe në muajin e filan pas disa shenje që ishte me të vërtet. Kjo është sondazhi më i mirë që mund të bëjnë sepse të shikruajt. Vjen njerëz dhe më thonë që Jorgo me të vërtet kështu është. Dhe kjo është vërtet punë e tyre, ata të falenderojnë për parashikimet. Është kënaqësi. Dhe po më thua që gjërat mira na ndodhin, po thua? Shumë të mira, Biles. E kanë filluar nga fundi i tetorit, 23 tetor e deri në fund të nëntorit, fillimi i dhjetorit. Juve keni kohën e artë në lidhje me ekonominë, në lidhje jo se kam zili, sepse shenjë zjarri keni, janë po. Po çkëo zemra, po pata u, do kesh ze ti. Po kam afi që ti e di që Luani ka zemrën. Unë edhe ranë parë si ishte Luani, ç'i bënim? Kështu që ti di. Të drejtë, kur je profesionist e profesionist, por ama po pata u, Jorgo, ku them un Luani, do të keni të gjithë ore, mos e vrisni mend. Dhe do ke ka një gjë Luanët. Sa dolar të vënë, nuk harrojnë ku ishin. Është ligj i jetës. Këta gjithmonë nga Luan duhet mësosh. Luani thot, më ndiq të të kuptoj, dhe pro të të kontrolloj, dhe të përfitosh nga e o që ti ban. Pra, xhepat i kemi plot për mashallah. Çfarë ndodh pastaj në raportet me dashurinë, me raportet njerëzore, me kujdesin, me shenjat? Atëherë, në lidhje me anën shpirtërore, lidhjet perfekte, ose një njohje thjesht këtë lidhje serioze, është Luan ujor. Luan ujor. Nëse, një lidhje që me problemet e veta ose keq kuptimet, interpretimet, por ulje ngritjet e veta. Po, në dashuri është çmenduri, është akrep. Akrep, Luan akrep. Kjo varet pasaj mes të dyve se si mund të funksionojë, por ka një ndikim shumë të madh. Tërheqje magnetike. Ti përshëndesim për te batutave se i ka në majtë gjuhës, nga Luani do të shkojmë tek Virgjeresha. Virgjeresha po ashtu ka shumë intensitet edhe kuriozitet se si do të jetë nëntori. Po. Aromat e mira shishet vogla. Kemi thënë sepse virgjeshtat e kanë. Virgjeshtat tani kanë një ndikim mjaft pozitiv. Mund thore që janë drejt stabilizimit ekonomik dhe një çështje shumë të madhe që do të keni nga një problem ligjor që keni pasur jashtë, juve të shenjës së virgjeshës, duke se tani erdhi momenti që të zgjidhet ky problem dhe është koha juaj, momenti juaj që juve ti thoni po ndryshimit të madh që do ndodhi tani e tutje. Juve jeni një nga këta që përfitoni shumë sepse zbardhet e drejtë atyre. Është momenti i tyre më pozitiv që ndonjëherë. Në çështjet që kanë të bëjnë me një takim pune ose rritje në detyrë e kanë. Dhe është pikërisht momenti tani dhe çdo gjë shkon sipas planeve që ata kanë pasur dhe kanë. Momentet janë për ta. Në lidhje me një çështje që kanë bëjmë anën shpirtërore, duket se vëmendje që duhet bëjnë, duhet kënë me dash dhe me binjak. Kurse, vëmendje, me dash dhe binjak. Kurse, dashuri, me shikim të parë dhe shkojnë dhejnë martes, është me peshk, kurse me bërqjap, është perfektja. Sa përqjeu kjo dashuri me shikim të parë, Virgjeresha peshit, po idealja fare pastaj, që ka nga to fishek zjarë e shpirtit dhe të zërmës janë me bërqjapin, më the. Virgjeresha dhe bërqjapi. Si jemi ande nga regjia, kemi ndonjë Virgjeresh këtu që shpreta, preta një fishek zjarë, nuk reagojnë, nuk janë Virgjeresha këta të mitë, por kemi peshore në staf dhe jemi shumë të kuriozuar se çfarë sjell nëntori për peshoren. Ti mos mbaj qëndrim, thjesht na thuaj zyrtarin. Po, si ka peshorja muaj? Peshore duhet bëjnë dy gjëra, duhet rregulloj dy gjëra. Të parë, disa dokumenta që kanë pasdore. Duhen rregulluar, duhen vëmendje. Ana ekonomike, jo shpenzime të shumta, sepse është koha për jo shpenzime, por duhet parë diçka tjetër që të jenë më të stabilizuar në ekonomi. Pse bën peshorja këtë se joshet, sepse pëlqen të blej,
pëlqen të shpenzoj, apo se ka një kohë të mirë shumë financiare dhe do të shpenzoj? Jo, i duhen. I duhen? I duhen dhe thot tani ka momentin. Mm-hmm. Mirë po, që i duhen për pas nesër, është gabim. Merë atë që ke sot dhe nesër. Për pas nesër vjen koha që ti ti marrësh. Këtu gabojmë gjithë. Është një moment tani për peshoret. Peshoret kanë mundësit, por du të investojnë në biznes. Biznesi sjell para. Në rasti konkret tani, ose një udhëtim që kanë, po duhet të jenë shumë të vëmendshëm, të matur në ato që kanë nisin, sepse ne e bëjmë shumë gabime. Është pikërisht kjo periudhë që është periudhë spastrimi të këtyre gjërave. Por mbas datës 13 deri në datën 23 duhet